Amy, një poete, së fundmi vendosi të ndërpresë shtazanin. Kjo nuk ishte e lehtë për të. Nëna e divorcuar e një 3-vjeçareje, e cila banon në Texas, thotë se nuk ishte kohë të mjaftueshme për të peshuar vendimin e saj, pasi mësoi se ishte shtatzën. If I would have had a little bit more time, nëse do të kisha patur pak më shumë kohë për të analizuar këtë çështje, për të ulur tensionin, ndoshta do të kisha marrë një vendim tjetër, thot ajo. Në shtator, Texasi miratoi ligjin më kufizues të abortit në Shtetet e Bashkuara. Amy, e cila nuk pranoi të jepte mbiemrin e saj, e dinte se kishte vetëm pak ditë për të marrë vendimin dhe për të gjetur klinikën ku do të bënte procedurën e abortit. Para se të merrja rezultatet nga testi i shtatzënisë, fillova të ulumtoja në internet për klinikat ku mund të bëja procedurën e abortit në Texas, sepse doja ta dija që e kisha këtë opsion. Përvoja e imit në Texas së shpejti mund të bëhet realitet për më shumë gra në Shtetet e Bashkuara. Gjykata e lartë pritet të vendosë për një çështje aborti në qershor që mund të nxisë një val kufizimesh të drejtave të abortit në të gjithë vendin. Aktivistët e mbrojtjes së të drejtave të abortit flasin me shqetësim për jetën e Texas pas miratimit të ligjit të ri, ku gratë duhet të bëjnë një abort deri në momentin kur mund të dëgjohen rrahjet e zemrës së fetusit, që ndodh rreth javës së 6 të shtatzënisë për shumicën e grave. Ligji gjithashtu parashikon mundësinë e ngritjes së padive ndaj atyre që ndihmojnë gratë të bëjnë procedurën e abortit pas javës së 6 të shtatzënisë. Realiteti për shumicën e grave është se afati për të marrë një vendim për abortin është edhe më i shkurtër. Amy kishte më pak se një javë kohë për të marrë vendimin, pasi mësoi se ishte shtatzën, por pas thirrjeve të shumta telefonike, ajo arriti të caktonte kohën për të bërë procedurën në një klinik. Nuk kisha kohë as të vlerësoja mendimet e mia, ndjeva se koha po kalonte me shpejtësi. Për aktivistët kundër abortit, ky kufizim kohor është një hap i madh në drejtimin e duhur. Our goal is to make a society. Qëllimi ynë është krijimi një shoqërie ku asnjë grua nuk do të mendonte të bënte një abort nga frika e mungesës së një alternative tjetër. Ne kemi alternativa të shumta, thot Joe Pogeman nga Aleanca e Texasit për jetën. Në vend që të kërkojë një abort, zoti Pogeman dëshiron që gratë shtatzëna të vizitojnë afro 200 qendra të shtatzënisë në krizë të Texasit, ku ai thot se ato mund të marrin mbështetjen e duhur. Pra, ky është butiku i ynë i foshnjave për nënat. Kur vinë të ndjekin kurset tona, atyre u jepet mundësia të blejnë gjërat e nevojshme. Për çdo kurs që ato ndjekin, fitojnë pikë që mund t'i përdorin më vonë për të marrë gjërat që u nevojiten. Këtu ato mund të bëjnë një sonogram dhe u japim atyre mundësinë përmes pajisjeve tona për të parë bebën e tyre, thot Brittany Green Benningfield nga qendra e shtatzënisë në Pflugerville. Qendrat gjithashtu ndihmojnë gratë të caktojnë vizitat mjekësore dhe ofrojnë gjëra të tjera si produkte të konservuara për fëmijët deri në moshën 3 vjet e gjysmë. Zoti Pogeman thot se ky është një hap i madh në drejtimin e duhur, por se duhet shumë tepër punë. While the number of abortions has substantially, ndërsa numri i aborteve është ulur ndjeshëm dhe gratë po kërkojnë më shumë agjenci që ofrojnë alternativa ndaj aborteve, vazhdon të ketë ende 10 mijë aborte në Texas. Në disa mënyra, Amy ishte skenari më i mirë për dikë që kërkon një abort në Texas. Ajo e dinte ligjin, e dinte se duhet të lëvizte shpejt dhe kishte burime për të bërë një abort dhe ndoshta të udhtonte jashtë shtetit nëse ishte e nevojshme. Por gratë e varfra nuk i kanë këtë mundësi dhe ato dëmtohen më së shumti nga ligji, thon aktivistët e mbrojtjes së të drejtave të abortit. Pasi ato mësojnë dhe informohen në klinikat tona se ligji i Texasit nuk u lejon të bëjnë procedurën e abortit këtu, ato ndeshen me pengesa shumë të mëdha, si mungesa e transportit ose mungesa e mundësisë për të marrë pushim nga puna për të bërë procedurën jashtë shtetit, ose nuk kanë njerëz që mund të kujdeset për fëmijët e tyre. Kjo krijon një situatë të patekalueshme, thot Sarah Witt nga organizata Planned Parenthood. Sipas Universitetit të Texasit, mes shtatorit dhe dhjetorit të vitit të kaluar, mbi 4000 gra nga Texasi dolën jashtë shtetit për të bërë procedurën e abortit. Shumë gra të tjera që kaluan afatin blen ilaçe aborti në internet, të cilat shoqërohen me rreziqe kur përdoren pa mbikëqyrje mjekësore. Amy thot se kjo e shqetëson atë. Women are going to get abortion. Gra do të bëjnë abort. Ato e kanë bërë këtë për shekuj, edhe kur kjo ishte e paligjshme dhe gratë ndisnin nga abortet. Kështu që nëse e drejta për të marrë këtë vendim u hiqet grave, në fund kjo mund të shkaktoj vdekjen e shumë prej tyre. Ata që kundërshtojnë abortin thonë se edhe abortet marrën jetë njerëzish. Sigurisht një debat i vështirë pa marrë parasysh se cilën perspektivë mbështesin palët e përfshira në të.